Apartament 2+1 në shitje tek QSUT-ja përballë me Amerikan 200. Apartamenti është i sapo investuar me këtë kuzhinën e bukur dhe të veçuar. Kemi një tualet modern me pllaka deri lart afër tavanit, hidrosanitaret dhe ky tualet është me dritare. Hym tek salloni, edhe ky shumë modern, me hapësirë, me dritë. Apartamenti e ka orientimin nga lindja dhe nga jugu. Këtu është këndi i ngrënjes. Shkojmë shikojmë edhe dy dhomat e gjumit. Kjo është dhoma e fëmijëve dhe kjo dhomë është me shumë dritë. Dhoma e çiftit ka dalje në balkon dhe në mënyrë të zgjuar pronari ka nxjerrë dhe një dush te ky balkon. Apartamenti e ka sipërfaqen 100 metër katror dhe del në treg me çmimin në okazion vetëm 171.000 euro, plotësisht i mobiluar. Kontakto me njëherë në numrin e telefonit për më shumë informacion mbi këtë pronë dhe për ta parë nga afër.